Këtu është horoskopi i shtunë 27 dhjetor 2025. Përshëndetje nga horoskopi i Fationit. Dashi. Sot do të jeni simpatik dhe sensual. Lajmi i parë i mirë është se mund ta bëni, i dyti është se forca nuk mungon sot. Demi. Shikoni rezultatet e përgjithshme, ato nuk do të jenë negative. Disa vendime të rëndësishme që duhen marrë me kujdes. Binjaket. Miqësitë përmirësohen. Sot ka një nxitje të mirë të energjisë. Ditë aktive. Gaforrja. Vëmendja, mungesa e mirëkuptimit të ndërsjellë i bën lidhjet kritike, veçanërisht ato jozyrtare. Ditë e lodhshme. Luani. Mos e nënvlerësoni një takim të ri dashurie, por mos kini frikë të bini në grackën e ndjenjave dhe pasionit. Dita sjell energji të mirë. Virgjëresha. Ju duhen disa ditë shërim, nuk është e lehtë të qëndroni të qetë dhe sot mund të jeni veçanërisht nervoz. Mos e teproj me qëndrime tepër kritike. Peshorja. Shfrytëzojeni këtë ditë, jeni i shkathët dhe i sjellshëm. E po dashuri, lidhjet tashmë në këmbë mund të forcohen ose në çdo rast është e mundur të kërkoni shpjegime ose të filloni të shpresoni shume në të ardhmen. Akrepi. Kujdes me njerëzit që nuk i njihni mirë, javët e fundit nuk kanë qenë të lehta për dashurinë. Fiziku është testuar, ju po kërkoni dikë që t'ju ndihmojë, nuk mund të bëni gjithçka vetëm. Shigjetari. Një nga problemet që keni është t'i bëni gjërat me nxitim, ose nëse bëni shumë rrezikoni të humbni. Temperamenti juaj i ngrohtë dhe i hapur po ndjen, me një farë bezdie, një rënie të lehtë. Bricjapi. Do të kaloni fazën e mërzisë dhe provat që duhen ndërmarrë. Në dashuri kërkojnë guximin për të përballuar ndryshimet. Ujori. Ju jeni të lodhur, por do të jeni në gjendje të pajtoni nevojat tuaja me ato të mjedisit. Miqësitë që lindin mund të bëhen pasione të mëdha. Peshqit. Këtu është një ditë që ndihmon, dashuritë e reja mund të jenë të rëndësishme, ju keni energji të shkëlqyeshme tani. Ju duhet të bëni diçka të re dhe është e rëndësishme ta bëni atë tani. Kujdes nga zënkat në shtëpi. Nëse nuk doni të humbisni horoskopin, regjistrohuni në kanalin dhe aktivizoni njoftimet. Ditën e mirë!